Banorët e zonave rurale, kryesisht ato ku banesat janë të grumbulluara, po vuajnë mungesën e rrjeteve të kanalizimeve të ujrave të ndotura. Shopenza e Bulqizës është në një situatë sa problematike, aq edhe alarmante për shkak të ndotjes që shkaktohet nga prania e ujrave të zeza në sipërfaqe. Në mungesë një investimi të mirëfill gjithë përfshirës, banorët i kanë nxjerr ujrat e ndotura në kanale të hapura. Kjo situatë ka shqetësuar prej vitesh, por sipas tyre, askush nuk po bën zgjidhje për ta. Banorët thonë se prania e ujrave të zeza në sipërfaqe është jo vetëm një ndotës i madh, por edhe burim infeksioni, sidomos tani që temperatura të rritet ndjeshëm. Vetë banorët e Shopenzës tregojnë se problematika e tyre ka rënë vetë shurdhë, rëndon se kanë ngritur disa herë pranë pushtetit vendor. Ata kërkojnë nga instancat përgjegjëse të merren masa të shpejta pasi ndotja është gjithëpërfshirëse, që nga tokat bujqësore, bagëtia e deri tek infeksionet që mund t'ju shfaqen njerëzve. Këtu problemi është këtë ujnat e zezë e në për kanale, në rrgjate, në rrugë, e në për tuba. Çdo vend që vi këtu, për në tënë të bëjmë kanalet e zezë, asë një gjanë nuk o bëha. Ka 8 vjetë, 9 vjetë, që ka në arë pushtetë, që 2 herë, 4 herë, asë njërë që kanë bëha. Vësh, di bëjmë sëtë, sa të bëjmë votat e ne hikin, kanalet e zezë e këtë rrugës, këtë kanaleve, nuk hesët në kohëm. Temperaturat janë të zeta. Nuk durohet era, s'u kalesh për rrugë. Kur do të thënë kët ku të shkosh, çdo shtëpi i ka fshit kanale e drejtë në xhadë bin kret. S'ka në vend kurkuni tjetër kund. Xhadja ku do të shkosh, vjen era të shtesën edhe temperatura rritet. Mizat po, më shkonjat po, ma kesh më nuk ka ku shkon. Bërim infeksione, s'u hapim gjatë zgjall ujin në kanale se do të më shku me shku nga doktori, ke mjek ai veterineri. Se janë kanalet e zeza, asgjë gjatë s'kan ku pa luj. Po si, këtë, dhe bëjmë ujnat e zeza, kanalet e zeza, dhe bëjmë këta, dhe bëjmë ato. Asë një gjë, asat, marë i punë, në thonë miru pafshim. Asë vinë më këtu, asë paracitën më këtu fare. Na majtën, jasë më fëmi, të këta e në shkollë, më kemë morë e shtë zinë. Zinë e ki problem, që dhe. Po për më të po, për si shobo, për më timi është zemë dhe po. E bomë është. Komplet këto divergentet ishën në përprënjan, pa kanale, pa kur gjë hiq, për ujnjat e zeza, një pika e parë ujnjat e zeza që nuk kanë kumi quj, kanë nxerë ven e pa ven. E kjo është problemi më i madh. Me këtë ujnë, vadisim komplet divergjente të ujnjat e zeza, shkojmë e vadisim tokën. Këtë toka morim misrin e groshën, ne aty jemi tu kujdesu me morë pak prodhim. Edhe ai prodhim që bëhet është komplet totalisht jashtë funksionit, që nuk hahen. Sa herë që kanë ardhur për fushata për të bërë fushatat vinë prandaj, do bëjmë këtë, do bëjmë atë, asi se nuk ka vënë dorë kush në ta. Ujrat e zeza në Shupenzë rrjedhin kudo në brendësi të lagjeve e përgjat gjithë rrugës nacionale.